Palestre e re, uniforma të reja dhe ambicie të mëdha për ekipin e Vllaznisë në boks. Skuadra Kuqeblu hyri në shtëpinë e saj falë dhe miqve të trajnerit Zef Gjoni. Përveç se si trajner, i njohur edhe si eksponent i IPD-s në Shkodër, Gjoni thumboi kryetaren e bashkisë Voltana Ademi, e cila nuk mori pjesë gjatë këtij aktiviteti. Kjo është një llorat e një miku tem që ka bën stadiumin lirë të bis. Gjitha pajisjet që kanë kushtuar shumë, i ka sponsorizuar firma presidenca jonë Albi Bau, Gjergj Valli i Framur Hoxha. Boksi është tashi edhe një hap përpara se kena kandidata shumë. Nuk është inaugurim, nuk kena bërë për me prej shërit, të mund thotë dikush që s'ka ardhë bashkia si kryetare bashkisë. Kryetare në bashkisë e kam thirrë disa herë me artë e boksi, më taku me boksiat, nuk ka ardhë asi herë, i kam bërë telefonat që edhe sëtë në është ta mund të ishtë arë, por nuk ma është përgjit telefon, nuk ma ka hap telefonin, dhe të vazhdojmë që Shkoda të jetë gjithmonë, boksi Shkoda të jetë në maje gjithmonë. Bashkia është, me thonë drejten, është dashuru me futbolin, inshallah kam i dalë kry, fondet shkojnë atje. Presidenti Federatës së Boksit Florent Kalidhopuli tha se edhe ekipet e tjera duhet të kenë palestra të tilla. Sot me sa duket është finalizuar, siç e shihni edhe vet, një shembull për Federatën e Boksit, një shembull për gjitha klubet e tjera të Shqipërisë që kanë boks, duke fut këtu edhe Tiranën që i mungon një palestrë e tillë dhe për të mirën e boksit shpresojmë që edhe atje shpejt ta kemi një palestrë të kësaj natyre. Besoj që duke influencuar mirë të Vllaznia, besoj që ka për të influencuar mirë në tanë ekipet e Shqipërisë, duke futur edhe ekipin kombëtar, që Pres Jozefi është vetë trajneri i ekipit kombëtar. Do ta shikojmë rezultatin noshta që në këtë kampionat. Vllaznia ka disa objektiva teksa kërkon fitimin e tillë të një zënjë të kampion, ndërsa edhe paraqitje dinjitoze në disa aktivitete ndërkombëtare që do të jenë së shpejti.